Mirë mbrëma dhe mirë se vini në debatin e fundit për një me për si vjetë. Nuk e di për juve, por e kam përshtypjen që kjo fushat si vjetë dyqysh u zgat pak si tepër. Fushata e fshehur dhe e pa deklaruar ka fillu gati një muj para se me ra qeveria. Por fatkesisht me punu në zezën nuk është diçka e pazakonte edhe për politikan tonë. Na jemi mundu me ju sjell debat me informata konkrete, me premtime konkrete, të matshme. Jemi mundu me pas ma pak zhurmë me cirkus e ma shumë program për të cilin ja vlen me menu edhe me vendos kujt mja besu votën. Tash, vetëm na ka met edhe me votu me ftyrë, me ndërgjegje edhe me përgjegjësi, sepse çka do që na zgjedhim, vetë kemi me e bajt, vetë kemi me e duru, vetë kemi ose mja po hajrin, ose mja po sherin. Nuk ka me ardhë as Amerika, Gjermania, as Anglia, kërkush s'ka me i kry pun tona për neve. Duhemi vetë mja bo hizmetin edhe me punu që me meritu për krahjen e miqve dhe shteteve aleate. Deri sot, fort shpesh i kemi zgjedh ata që na i kanë largu e na i kanë përzon miq më të afërt. Prandaj kemi mbet i vetmi shtet i izolum në Evropë, prandaj duhemi me prit para ambasadave për një troh viz, prandaj vende pune ka kryesisht për një pa e dajallar, prandaj jemi në fundit për nga kualiteti i arsimit, prandaj shëndetësinë e kemi të kollabu, prandaj jemi kaq të zhgënjym. Nuk është që s'kemi mundësi. Kemi rini, kemi resurse, kemi mundësi, vetëm të kishim pas e pak men dhe pak ftyrë për me zgjedh një parlament të mbar, që do ta zgjedh një qeveri të mbar, që ka me punu për së mbari e me ftyrë. Prej të gjithë neve, ka me punu për të gjithë neve e jo vetëm për veti. Kemi fol, kemi debatu për ekonomi, arsim, shëndetësi, sundim të ligjit, politikat jashtme në netet e kalume, për sonte në debatin e fundit për një me për fushatën zgjedhore 2019, konftu për fasus partive prej të cilave presim për mbledhje të këtyre temave. Presim përgjigje konkrete edhe qarta, pse me votu për juve, çka ofroni ju, pse ju jeni ma të mirë se opcione tjera. Prandaj, sonte me neve janë Valdrin Luka nga AKR Nisma, Daut Haradinaj nga AK, Hykmete Bajrami nga LDK dhe Akia Bazi nga Vetvendosja. Pra të kuptohemi, na edhe PDK-n e kemi ftu, por si duket kësi hovi ju ka qëllu pak si për pjedze, e autobusi i ronë, që ajo balashton nga nuk e shkon bashkë original, për shkak korupcionit, tash ka drushi i shidhnu edhe ma shumë e korupcionin, por s'ka faj, me të prish autobusin mes zgjedhjeve, e mos me pas pjesë rezervë, me shtyjnë, po deri kurse. Në debat për një me i kemi nëzon 30 rena dhe i tash të mdoja, 30 krypometra që e kanë verifiku të kundëtën e asaj që panelistat e kanë thonë këto. Prandaj, me në 3 herë e fol një herë. Sonte tema e par ekonomia, qka kemi me hongër. Kur e ki barë komplot, mundesh me menu, me punu e me zhvillu venin, po me 28% pa punësi, e 18% qytetarëve që jetojnë në varfëni, me më pak se €1.85 në ditë, shumë prej nesh nuk mri me menu kur gjë tjetër, për pas qysh me mush barkun tone të fëmijëve me bukë. Me paret e bugjetis s'po mujna me hap venet reja të punës, e investimet e huja veç po ullën. Nga 400 milion investime që kanë qenë 2007, gati 10 vjetë pas, ma shumë se 10 vjetë pas, na i kena veç 200 milion euro. Edhe këto 200 milion euro investime në këto hynë edhe krejt banesat e shpia që diaspora i ka ble brenda një viti, jo në hapjen e fabrikave. Punti kemi keq, për me ndreq sa do pak këtë situatë, duhet që bugjetin që i kemi me shpenzu me men, e me i kontribu zhvillimit ekonomik edhe bizneset e huja me besu që në Kosovë, me besu mas pari që në Kosovë, duhet me investu paret e tëne, të na për shembull, e jo në Serbi e Maqedoni. Andaj, po fillojmë për temën e parë si me gjeneru vendet punës, fillojmë për juve, AKR Nisma, urdhënos zotni Luka. Po, faleminderit Jeta. Vendet e punës gjenerohen duke i përkrahur dhe duke thithë më shumë investimet huaja, duke i përkrahur bizneset vendorëse dhe duke rritur eksportin. Pra këto janë 3 kriteret kryesore që gjenerojnë vende punës. Për ne si koalicion AKR Nisma PD kemi paraqar 10 shtylla kryesore që i ndihmon pikërisht këtyre 3 pikave dhe fokusin kryesor kanë. Ndërto, për shembull, është thithja e investimeve
të huaja përmes platformave të biznes partnerëve që vijnë me objekte modulare, por objekte të gatshme, të cilat i përshtaten nevojave të investitorit të huaj, dhe në atë rast ato objekte jipen për 10 vite pa qira, por duke subvencionuar qira. Dhe kjo është një incentive mjaftueshme që investitorit të vinë në Kosovë. Ka ana tjetër për ta bërë ofertën edhe më atraktive. Ne në muajt e parë të qeverisjes do ta heqim tatimin në fitim që vijnë si rrjedhoi e eksportit. Pra secili investitor i huaj që vjen në tregun e Kosovës, nuk vjen për tregun e Kosovës, por vjen për treg të jashtëm, që është tregu i Bashkimit Evropian, dhe në momentin që ne heqim fitimin që vjen si rrjedhoi e shitjes së produkteve jashtë vendit, kjo bën akoma më atraktive dhe futemi në garë më të mirë rreth me vendet e Ballkanit Perëndimor, aty ku edhe jemi në garë. Faleminderit. Koha, zotnia Radinaj, qysh kemi me gjeneru venet punës? Po, ne kemi hartu programin ekonomik për punësim. Fillimisht mendoj që zbatimi i ligjit është krucial. Ne i kemi para pa dikun rreth 22 pika, por primarës që mas meje dhe mendoj edhe sipas ekspertëve të ekonomisë. Në aleancë është edhe fondi për punësim dhe zhvillim që parashihet krijohet qysh në vitin e parë qeverisë, do të thonë një fond i cili shkon në një vlerë rreth 300 milion. Është eliminimi i barierave, të cilat veç pothuajse investitorët e huaj i kanë pas, ato duhet eliminohen. Kemi menduar që të hapet zyra ankesave për qytetarët pranë ATK-s. Kemi menduar që të ketë zonat lira ekonomike, sikurse është rasti në hyrjen e Prizrenit, është rasti në hyrjen e Gjakovës, të po ashtu në të gjitha qytetet e mëdha, siç po quhen tash, ose qendrat regionale. Kemi menduar që për çdo punësim të ulët taksa, do të thonë në çdo punësim i ri taksat të jetë zero, ndërsa ai që e punson një 3 ose 3 taksën ekzistuese ta ulim në 4%. Kjo do të thonë është në vit. Kemi menduar që zërimi i gamës produkteve shkon deri në 8%. Kemi menduar që të jetë hapja e mundësive në Alpet tona në turizëm, sepse akoma veç i kemi Alpet tona. Do të kemi mundësi me vazhdu, kjo ishte koha juaj. Zonja Bajrami, ju si e mendoni me rrit punësimin? Faleminderit. Jeta parakusht për rritjen e punësimit dhe zhvillimin ekonomik është natyrisht stabiliteti politik. Ne vim nga një qeveri, kemi pas një eksperiencë shumë të keqe, ku në fakt jo stabiliteti politik ka diku shumë negativisht. Lufta kundër korrupsionit gjithashtu ndikon drejt për drejt në rënien e investimeve dhe pasiguri edhe të investitorëve të brendshëm. Fillimisht do të fillojmë me zbatimin e rendit dhe të ligjit, siç janë garantimi i konkurrueshmërisë dhe tregut të lirë, duke eliminuar të gjitha monopolet që ekzistojnë sot. Tjetra është rritja e buxhetit të 3 miliard euro përmes luftës kundër informalitetit, është mbledhja e tatimit mbi vlerën e shtuar, është fondi për garanci kreditore, kemi fondin për investime, kemi programet e punësimit, do të thonë që kanë të bëjnë me subvencionimin e pagave, dhe gjithashtu kemi strategji të ndryshme të tërheqjes së investitorëve të huaj përmes edhe ngritjes së kapaciteteve në për të gjitha ambasadat që i kemi në botë. Faleminderit. Zonja Bazi, si me mbush barkun e popullatës? Mendoj çështja kryesore në 20 vitet e fundit, ku është dështuar plotësisht në krijimin e vendeve të reja të punës, është se politikanët janë bërë biznesmen. Deficiti tregtar nuk është ataku asnjëherë. Ne blejmë 9 edhe shesim 1, edhe ajo 1 është materiali i cili blehet realisht si me çmim edhe kosto të lartë nga tregjet perëndimore dhe shesim për skrap, për metal. Do thotë, ne në vazhdimsi për 20 vjet politikat zhvillimore qeveritare nuk kanë qenë absolutisht të drejtuara drejt krijimit, gjenerimit vendeve të reja të punës, e as mekanizmave përkundrazi, të gjitha mekanizmat janë përdorur në formën për të përfituar politikanët të cilët kanë qenë biznesmen edhe kanë kriju monopolet, heqja e monopoleve, krijimi i bankës zhvillimore, fondi sovran i cili në mënyrë transparente subvencionon bujqësinë, subvencionon vendet e reja të punës, ndërmarrjet e vogla dhe të mesme të cilat nuk duhet në asnjë formë të detyrohen nga ministritë që të subordinohen, po të krijojnë në mënyrë inovative vende të reja të punës. Pyetjen e ardhshme do të keni më shumë kohë, 2 minuta me u përgjigj për planet e mëdha, për projektet e mëdha në Kosovë që s'po mujnë kurrë më çu deri në fund. Plani për Trepçën, plani për Brezovicën, plani për Telekomin. Edhe a keni ndonjë plan edhe ide tjetër, çka tjetër duhet më zhvillu në Kosovë? Çka doni me bu për çto po fillojmë për juve zotni Luka, 2 minuta për projekte të mëdha. Po.
Trepça tashmë vetëm i kemi jap dritë të gjelbër dhe kemi qartësuar asetet që i përmbajnë, prandaj Trepça është e hapur për investimet të huaja. Ne do të inkuadrojmë kapital privat në Trepç, gjithmonë resurset natyrore do të mbesin të qytetarëve, pra të shtetit, kurse pjesa e menaxhimit do të privatizohet sepse aty rritet efikasiteti i prodhimit dhe normalisht i rritjes së punësimit. Ne vetëm kemi filluar dhe kemi pasur kontakte me rreth 4 kompani të mëdha botërore që kanë treguar interesim dhe do të vazhdojmë të ushqejmë ato raporte në mënyrë që ta kemi një përfitues në fund që është një brand ndërkombëtar që do ta zhvillojë Trepçën. Kushti kryesor themelor për zhvillimin e Trepçës nuk do të jetë vetëm proponimi dhe nxjerrja e metaleve dhe shitja atyre si e tillë, por do të jetë proponimi i brendshëm dhe rritja e vlerës dhe punësimit në Kosovë dhe pastaj dhe rritja e eksportit. Brezovica, siç ka qenë edhe si projekt, ashtu dhe mendojmë që duhet vazhdoj, një projekt i rëndësishëm ku i jepet prap sektorit privat një kompanie me emër në menaxhimin e A premtoni zoti Luka që kryhet nëse ju vini në pushtet? Për Brerzovicën po, realisht Brerzovica ka qenë në rrugë të duhur, por është ndërprerë në qeverisin e Mustafa për shkak të mos koordinimit të mirë të aktiviteteve, por besoj që Brerzovica duhet të vazhdojë si e tillë se ka mundësi Kosova të jetë një vend turistik për skijem më mirë domethënë në pjesën tonë të rajonit. Pjesa e fundit telekomi është ashtu siç e kemi filluar procedurën, tashmë e kemi kaluar dhe vendimin në qeverinë e Kosovës aktuale në detyrë që do ta privatizojmë. Pra 51% pjesën e vendimarrjes do të privatizohet, qeveria duke qëndruar 49%, pjesë e negociatave është shumë e rëndësishme që do të jetë inkuadruar sindikata për të përfaqësuar interesat e punëtorëve. Pra ideja është që mos të kemi papunësi me privatizim, por të kemi edhe punësimin për të kemi shërbim më të mirë për qytetarët e Kosovës. A është e mundur pa që të kërkon për puna? Mas mbi punësimit që u bë? Ka shumë suksestorë, shiko, gjitha telekomat, pothuajse me përjashtim të Zvicrës dhe Brukselit, edhe Slovenia ka tentuar tashmë privatizuar që sa herë po dështon. Gjithë telekomat janë privatizuar dhe shumica atyre janë suksestorë. Në Kroaci kemi një model të ngjashëm me të Kosovës, ku privatizimi ka ndodhur me sukses, ku edhe punëtorët me pakë të ndryshme që janë ofruar në mënyrë vullnetare kanë lënë punën, më shumë se sa që kanë dashur. Zotni Aradinaj, përveç Trepçës, Brezovicës, Telekomit, mua po më intereson edhe a ka ndonjë plan me zhvillu diçka në Kosovë, me prodhu diçka. Urna. Shiqo, tash ti domethënë ndoshta pa dashje e ke harru projektin më të madh ndoshta në historinë e Kosovës, termocentralin Kosova e Re. Ligjin për Trepçën pothuajse mas 20 vjetë po i kundërpërgjigjem para folësit më hershëm se tha vetëm. Unë i kuptoj këta të shoqërisë civile se janë shumë agresiv kur hyjnë fillim politik, por faktet flasin. Ne e kemi Trepçën për herë të parë në histori pronë shtetit, edhe aksionerët minatorë që janë me 20%, dhe si kthehet ajo, se si revitalizohet, do me thonë ajo donë buxhet, donë fonde, donë transparencë dhe donë zbatim të atij ligji për Trepçën i cili veç është miratuar për cilën janë meritor pothuajse shumica e deputetëve në Parlamentin e Kosovës. Te Brezovica unë kam qenë vetë kryetari i komisionit, gjitha kërkesat që ai ka pas, edhe operatorët e caktuar i kemi miratu, i kemi ofru, i kemi çu deri anin e ekzekutivi ka lum, nuk e ka shtyr matutje, nuk e di historinë se ku ka përfundu, por është një projekt tepër i madh, është një investim i jashtëzakonshëm i një fondacioni amerikan që e ka bë planin konkret deri në detale, por se kur do të finalizohet ose implementohet ky plan mbetet e shihet. Domethënë s'pe premton Brezovicën që ka mu kryen mandatin ashtu. Shiqo, tash domethënë unë jam kandidat për deputet dhe roli i deputetit është me ngrit zonin, me përgatit ligje, ndërsa ekzekutivi e ka për detyrë me i ekzekutu. Pa e përjashtu që ne kemi thonë hapun edhe do ta thojmë edhe me komgullje, projekti madh do të jetë Boreja në Pej, që ne me çdo kusht do të insistojmë të ndërtohet. Projekti madh është edhe autostrada e Dugaxhinit që nuk do të heqim dorë, do ta ndërtojmë për shkak se gjithë ajo pasuni e Kosovës nuk është shfrytzuar akoma tash 20 vjet. E çysh gjeneron vendet punës kjo autostrada? Mos harroni, po, drejt për drejt i gjeneron vendet punës, sepse ne po flasim për 624.000 banorë të regionit Dugaxhinit, që janë izoluar dhe janë trajtuar nga gjitha qeveritë si Metohia e ish Jugosllavisë, nuk do trajtohet më ashtu. Ato parajsa që i kemi ne, ato terrenet të larta të skijimit, ne do t'i kthejmë në kapital edhe në shfrytëzim qytetarëve tanë. Nëse shkoni ju sot në Pej, hajdeni bashkë po shkojmë Bogë, shene do me thonë sa mija njerëz i ki, sa gastronomi i ki, për të cilët kur kush nuk o kujdes. 2 orë gjysë i banë me shku Pej këtu ujtë në Pej, 2 orë gjysë i banë me shku në Durrës. Faleminderit, Zënia Bajrami,
për Trepçën, Brezovicën, Telekomin edhe a ka naj prodhim, naj plan për prodhim? Fillimisht më duhet replikoj, zoti Luka tha se qeveria e kalume, do më thonë nuk I ka ecë procedurat edhe s'është koordinu në lidhje me projektin e Brezovicës, por harroj që ka qenë 2 vjet ministër, është në fakt ende në detyrë dhe asnjë hap nuk e kanë bë për Brezovicën. Ju e dini shumë mirë, projekti Brezovicës ka dështu për shkak se investitori I zgjedhur nga qeverisja para qeverisë Mustafa, nuk ka arritur të mobilizoj fondet. Bile arritur asajna është garancioni bankari ekzekutum dhe për këtë mund të flasë me vull. Zonja Bajrami, Trepça, Mitrovica, Telekomi. Duhet pa tjetër. Ndërkohë, ju them që ligjin për Trepçën e ka bë qeveria Mustafa, nuk ka bë qeveria Haradinaj. Normalisht është aprovu në kuvendin e Republikës së Kosovës, Borea është projekti Gazmend Muhaxherit. Faleminderit shumë. Ne planin për Brezovicën e kemi që ta ndajmë në me së shumti 3 projekte, në projekte më të vogla. Projekti fillestar ka qenë një projekt 20 vjeçar, ne mendojmë që në 3 projekte përmes ligjit për investime strategjike ka mundësi që të sillen investitor me të vërtetë të cilët I kanë parat, jo vetëm idetë, sepse herën e kalume projektin e ka fitu ideja më e mirë dhe jo domosdoshmërisht ai që I ka pas financat. Te Telekomi, ne mendojmë që të bëhet riorganizimi komplet I Telekomit përmes një projekti të EBRD, I cili është inicu dhe ka pas iniciativa qysh në qeverisën Mustafa dhe mandej të sillet në një gjendje që është atraktiv për blerësit. Ne mendojmë se duhet privatizohet për shkak se ndërmarrjet publike në momentin kur gjenerojnë humbje dhe kemi operator privat të cilët e ofrojnë të njëjtin shërbim, shteti nuk ka asnjë llogari që t'i mbajë si të tilla. Në këtë rast Telekomi po shërben për punësime familjare dhe partijake. Sa I përket Trepçës, gjithsesi është domosdoshme, besojmë rishikimi edhe njëherë I bazës ligjore, për shkak se ligji është bë pak me nxitim, edhe duhet futja e kapitalit privat prap përmes ligjit për investime strategjike, duke ruajtur gjithmonë interesin e qytetarëve të Republikës e Kosovës. Në këtë mandat, në Parlamentin e Republikës e Kosovës ne kemi bë statutin I cili ka bë aksionar punëtorët dhe gjithashtu me insistimin tonë është fut lista e aseteve në mënyrë që asnjë aset I Trepçës mos mbetet jashtë për ndonjë keqpërdorim eventual. Faleminderit. Zotnia Abazi, plani për Trepçën, Brezovicën, Telekomin edhe çka keni me prodhu nëse vini në pushtet? Emërusi përbashkët I menaxhimit të keq të këtyre ndërmarrjeve edhe tentimit për t'i privatizuar është se ka pas menaxhment jashtëzakonisht korruptum me interes që të pasurohen bashkë me njerëz që janë edhe kanë qenë në fuqi politike. Plani I lëvizjes vetëvendosje është që të sillen ekspertët në menaxhimin e këtyre ndërmarrjeve që ato të riparohen përbrenda, shfrytëzojnë të gjitha asetet edhe investimet e duhura dhe të përdoren të gjitha ligjet të cilat avansojnë interesin publik që është primar në krijimin e vendeve të reja të punës dhe gjithashtu gjenerimin e të hyrave që buxheti I Kosovës të përfitojë nga këto ndërmarrje. Do të thotë çështja e Brezovicës për shembull është ndalet plotësisht degradimi I hapësirës atje, sigurisht që njerëz që janë prezent këtu e dinë që vëllezërit e kushërit e tyre kanë blerë toka, janë privatizuar tokat përreth atje që të bëjnë pronësi që mandej, si në rastin e autostradave, të shiten hapësira toksore për investimet që mund të bëhen në këto zona. Përfshi edhe tokën e mihjeve si përfaqësore të Hadës, si Bovcit edhe tjera, ku politikant janë bo pronar të shpejt të pronave dhe mandej kanë bloku në çdo formë zhvillimin. Lëvizja vetëvendosje do të vendos drejtësinë, transparencën e plot në këto investime që të mos bllokohen. Nuk është çudi që për 20 vite asnjë prej këtyre aseteve strategjike të shtetit nuk janë bë, këta partitë që kanë qenë pushtet nuk janë bë mbrana muajit më të mëshëm pse ka rënë qeveria. Nuk kanë pas plan e as vullnet politik, lëvizja vetëvendosje ka vullnetin politik që menaxhimit ju lëhet në dorë njerëzve ekspert dhe jo njerëzve familjar. Te prodhimi, unë mendoj që me bankën zhvillimore dhe përkrahjen e plot të investitorëve përfshi edhe të Bashkimit Evropian. Fondet të cilat secili për shtet në rajon ka lëvru ndihmat, duhet bëhet përkraja subvencionimi I vërtet, jo në mënyrë të gabuar. Faleminderit. Replikën mas pore ka kërku zotni Haradinaj, mas nej zotni Luka, mas nej zonja Ikmete. Urdhën. Unë ma shumë dashta vetëm për sqarim, do të thonë është e vërtetë që edhe zonja Bajrami ranë kundërshtim me vetveten se bo për gutë ligjin ka marrë vish qeveria. Ai ligj orë 3 herë në parlament, 3 herë është rrek pe
sponsorit më saktësisht për qeverisë. Do të thotë, kjo është e para. E dyta që është tepër me rëndësi, do të thonë, kemi ligj të Parkit Nacional të Brezovicës. Kjo është për hakeun. Ne kemi një ligj, ne duhet me kërku eksplicit zbatimin e ligjit. Ndërsa asaj përket tendencës përfyrjes se dikush ka ose s'ka, duhet me konë shumë ma korrekt, shumë ma transparent, kur thush dush me ja përmend emrin, kush ka në hade Shqipitull, unë e di që dikush mund shqetësohet se nuk shkojnë ma miliona euro të Mishkovesh në Beograd, por jesin pasunit Kosovës edhe pasunia janë është pikërisht hade Shqipitull. Faleminderit zotni Luka, replika? Po faleminderit lidhur me Brezovicën. Projekti Brezovicës është zhvillu gjatë mandatit 2011-2014 ku AKR ka qenë në qeverisit e Ministrisë të Teknikës dhe Industrisë. Është zhvillu tërësisht, është promovu tërësisht. 9 investitorë serioz e kemi taku që kanë treguar interesim. Në fund disa prej tyre kanë aplikuar. Mirë, qeveria Mustafa e ka dështuar si projekt sepse nuk i kanë kushtuar vëmendjen e duhur këtij investitori që ka qenë kryesor në këtë përgjigje. Përndryshe sa i përket trepshës, normalisht unë nuk pajtohem me vetëvendosjen sepse nuk duhet mbetet publike asnjë ndërmarrje ku konkurenca vjen nga sektori privat, sepse nuk mund të mbijetojnë presionit të sektorit privat për nga eficiencia dhe produktiviteti. Zonja Bajrami, pastaj zotnia Abazi. Po, e para, unë e thash, sepse ma herët zoti Haradinaj u lavdru se ligjin e pas kanë bëkta, nuk e kanë bëkta, doli që e kemi bani. Ne po e pranojmë që duhet me kriju bazë për me hy kapitali privat. Kur e kemi bët vetëm në qëllim e kemi pas që me shpëtu nga falimentimi, dhe me thonë, të cilin ka pas me bë agjensioni i privatizimit Kosovës e dinit të gjithë. Ndërkohë që po më vjen mirë, Valdrin, që po tregon që autorët e projektit e Brezovicës keni qenë jo, por ma thuj një fakt vetëm ku ka dështu qeveria Mustafa. I vetmi dështim është nga ana e investitorit, që unë e kam gjithë të zgjedhur që nuk ka arrit me imobilizu. Ju me projektin e juve keni tërheq investitor jo kredibil, nuk kanë arrit me i përmbush kushtet financiare. Unë e kam ekzekutu garancionin bankar. Urno zotnia Haradinaj, ki përgjigje për shto? Dashta vetëm edhe mund ndërlidh se kur u fol për PTK-n, do të thonë për postën, është kjo qeveria e cila i ndërpreu kontratën e dëmshme Z-Mobile-it. Dhe dihet bot nesh, do të thonë që gjithë kanë bërë zhurmë tash e sa vite për këtë kontratë. Do të thonë dera ne edhe ka pas debat parlamentar, ka pas shumë tema rreth kësaj teme, po asnjëherë nuk u marrni vendim. Do të thotë është marrni vendim, edhe ai vendim në rast se ne për shembull sot e akuzojmë Z-Mobile-in që e ka bërë domin ekonomik mbrana PTK-s, atëherë ne e kemi ndërprej. Por është shumë e vërtetë që po që se nuk krijohet një trup jo partijake, jo politike. Faleminderit. Zotnia Abazi, pastaj zotnia Bajrami. Prit, urno zotnia Abazi. E para, asete strategjike të shtetit janë shtri për tokë duke u vjell edhe duke u bë menaxhim i cili u ka shku për shtati vetëm pasurimin të politikanëve. Shitja e tyre në gjendjen çfarë është, përveç se e vënon secilin aset strategjik në durë edhe në investitor të gabum, që ashtu që shka ndodhë me pjesë tjera të investimeve strategjike, për shembull Ferronikli ose Lamkosi që shitet që 3-4 herë, ose fabrika e gypave që me vite tona të gjitha qeverit i kanë diskriminu punëtorët edhe vendimin e gjykatës kushtetuese e cila i qetë punëtorët fitimtar nuk e kanë realizu. Kjo do të thotë që nuk kemi vullnet politik që asetet strategjike më u drejtu edhe me qenë në shërbim të interesit publik. Faleminderit zonja Bajrami. Sa i përket kontratës e Z-Mobile-it, është e vërtet, kanë ndalu kontratën e Z-Mobile-it për kur, zoti Haradinaj? E keni ndalu në ditën kur ka skandu kontrata. Pse ju nuk e keni ndalu në vitin 2017, pse jo në vitin 2018, sepse nuk keni pas mundësi, siç nuk kemi pas mundësi as edhe ne, sepse ka ekzistuar një kontratë e lidhur në mes të operatorit privat edhe në këtë rast ndërmarrjes publike siç është Telekomi. Tjetra, apo tregon se pse nuk e keni shkputur homologimin, e keni vazhduar me udhëzim administrativ. Shumë pyetje me vend, do me thonë, kur unë nxjerr ligjin nga ministri Zharku, është të shkruar me decidivisht që i jepet në afat të pacaktuar. Pse nuk insistove me ndru ligjin në parlament edhe ishim kondgatshëm? 1. 2. Kush e ka nënshkruar, kur është nënshkruar ajo kontratë? A keni qenë në ekzekutiv më herët? Dhe 3. A kemi pas një debat parlamentar rreth kësaj teme dhe ju kemi lut juve, votoni pro ndërprerjes kontratës, ne do të jemi për, por pasojat e arbitrazhit tani mos i hedhni topin të menaxhmenti ose të ministria. Ti merr parlamenti përgjegjësitë dhe nuk është dhënë vota. Kaq. Absolut iniciativa dhe kërkesa ka qenë e jona dhe ka pas, do me thonë, edhe debat parlamentar për me u votu kundër homologimit, nuk është vendos as, do me thonë, në rend dite
Ligji e hap tregun, është uzimi administrativ. Krejt shoqënia civile din uzimin administrativ të famshëm të ministrit Palekajt 02/2018 që ja vazhdon homologimin, do me thonë, kompanisë ekzistuese. Bile me një vendim tash, ditëve të fundit, si minister në detyrë, ju e dini ka dhënë edhe detyra shtesë, ka thonë se pas çdo aksidenti edhe njëherë veturat duhet me shku te homologimi me pagu 80 deri 160 euro. Këto janë të sakta dhe këto të gjithë i dinë. Për Poli na ki përgjigje. Deshta vetëm e thonë edhe një sen që ligji është më i madh se sa një vendim. Kuptoni drejtë, ne kemi ligj i cili është miratuar në periudhën sa ka qenë qeveri zonja Bajrami. Edhe dy replika më falni para se me shkum pauzë. Zotni Abazi, zotni Luka, falni. Si pasojë e pikërisht mos respektimit të rezolutës të miratume me 12 korrekt 2018 për Telekomin, çka ka ndodhur, janë shkput, po në fakt është hiperpopullu me punësime familjare, cili do që ka ardhur në pushtet, i ka qu simpatizante vetë partisë për mbrenda Telekomit, për mbrenda gjitha aseteve strategjike, ndërmarrjeve publike, dhe kjo e ka shkaktu faktin që për 10 vitet e fundit, mbi 150.000 të ri të mos e shohin veten pjesë të tregut edhe të mundësive të barabarta në Kosovë. Faleminderit zotni Luka. Po, veç deshte t'ja kujtoj zonjës Bajramit që në qeverinë Mustafa kam pas mundësimi ndalë kontratën, asë nuk e kam përmend. Zoti Mustafa është taku një herë me Agren Mustafën, me kryeshefin e Telekomit. Komiteti ndërministror për ndërmarrje publike që udhëheq ndërmarrjet publike i ka pas 3 ministra nga 5 LDK-s. 2 herë janë taku gjatë 3 viteve. Para mendoni vetëm 2 herë janë taku në menaxhim të ndërmarrjeve publike. Kurse sa i përket pjesës së nepotizmit, lirisht mund të na thotë zoti Abazi, një person që e kom punësu. Realisht, i vetmi kam qenë që kom sharku antar bordit që ka punësu familjar. Herë parë pas luftës. Replika ka shumë, po shkojmë një blok marketingu edhe kthehem në emision. Po kthehem debat për një met, tash i kam disa pyetje shpejta për secilin prej panelistëve. Duke pas parasysh që i keni një buxhet përgjithshëm, ka me qenë ai buxhet, po nisim edhe prej pyetjes. Sa milion keni me i dërguar në asfalt zotni Luka, Masfari? Dikur rreth 150 milion euro në vit, për 4 vite 600 milion euro, me prioritet zgjerimin e rrugës së Dugaxhinit. Sa milion arsim? Në arsim do të investohet kryesisht në 20 shkolla, do të ndërtojmë kryesisht në të fokusuar në kryeqytet, 20 qerdhe që do të jetë një investim dikur rreth 150 milion euro gjatë mandatit. Sa milion shëndetësi? Shëndetësia do të involvohet partneriteti publiko-privat, ku investimet kryesisht do të jenë të bartura nga investitorët privat, me përjashtim në investime ku investitori privat nuk ka kthim ekonomik, prandaj atë ndërhyjnë shteti. Kjo nuk ka ndonjë shumë madhore, por kryesisht do të menaxhohet përmes partneriteti publiko-privat. Do të thonë vazhdon si sot buxheti i shëndetësisë. Jo, nuk po flasim për investime kapitale. Po flasim vetëm për pajisje që nuk i investon sektori privat, po do t'i bëjë shteti për shërbime më të mira për qytetarët. Po ideja është të ndërtohen 20 sa buxheti për çato? Ideja është të ndërtohen 20 spitale të specializuara gjatë 4 viteve me fokus që është rreth 25 milion euro në spital, por rreth 500 milion euro do të investohen në kombinim me partneritet publiko-privat në sektorin shëndetësor. Sa milion skema sociale? Skemat sociale pensionale do të rriten sipas rritjes së GDP-s. Dikur rreth 350 milion euro do të jetë buxheti total i shpenzuar, kurse skema e veteranëve të luftës do të kufizohet si përqindje e GDP-s me 0.7% të GDP-s, dhe sa do që të rritet GDP-ja do të rritet edhe skema e këtij fondi. Njerëz që ndëgjojnë sot, nëse janë tuni për rritje të pensioneve, dojnë me ditë sa. Për tash ajo duhet më limitu me buxhet. Sa ti bie tash proporcionalisht, nuk mund të themi sot, për baza që është e pensionit 75-150 euro është shumë e vogël. Mirë, sa milion bujqësi? Ne mendojmë që ta përshtasim bazën me rrogën minimale të Kosovës. Bujqësi sa? Në bujqësi. Bujqësia gjithashtu do zhvillohet me partneritet publiko-privat, që do të krijohet një platformë agrare ku fondi i subvencioneve do të shkojë fermerëve si margjinë e fitimit. Fondi për momentin është 46, ne do ta dyfishojmë deri në fund të mandatit. Mirë. Zotni Aradina, njëjtë, sa parë në asfalt i keni bërë sop? Unë mendoj që është e padrejtë në rast se folim për shifra, por duhet të implementohen gjithë ato projekte që kanë fillu dhe do të jetë projekti i ri, domethënë saktësisht autostrada e Dugaxhinit. A ja keni shti lopsin, se po dojmë ditë sa metin për arsim shëndetësi, a ja keni shti lopsin? Me siguri, shiqo, tash ajo nuk është autostradë që ndërtohet për një vjet, por vlera e saj do të nxjerret për ekspertëve, nuk jam unë ekspert i fushës për cilën muj flas, por jam... Veç ta dish Poli ka thonë 1 miliard, ka thonë Poli.
Po tash unë për 4 vjet. I bjen 250 milion vjet. Shiqa se ka mënyra dhe fondet ndryshme, do me thonë që jepen vatë buta, ku di unë, pa ne nuk do t'hin vlera, sepse orë jemi pandeshëm në rase tëmë. Në arsim ne kemi mendu, do me thonë, me përsërit fjallë të njëta, mos t'i thamë, por shijet që ka plagiatur programe, do me thonë, që t'ketë qerë dhe t'ketë edukim cilësor kërkone dhe fonde. Minimum 20% rritja e fondet arsimit. 20% minimum rritja, shëndetësi? Po ashtu edhe shëndetësia, do me thonë, veç ka fillu projekti i spitalit kryeqytetit. Ne mendojmë që se cila zonë ose qendër regionale në këtë rast 7 zonat në Kosovë duhet i kenë spitalet përgatitur, po njëjtën kohë të krijohet edhe fondi për sigurimet shëndetësore i cili i lehtëson qytetarët. E sa është ky buxhet për shëndetësi, nëse mundeni me precizu? Në përgjithësinë e total në rast se flasim domethënë për 4 vite i bën domethënë që duhet të rritet rreth 27%. Mirë, në skema sociale? Skemat sociale nuk pajtohen me vlerën që e tharë, në to rrethana sot, për shkakun kur po flasim, shkon rreth 370 milion, ndërsa në 4 vite ne presim që buxheti të jetë mbi 3 miliard dhe vlera totale le të sillet për afër, gjithmonë, domethënë mos flasim me saktësi, rreth 500 milion. Mirë, bujqësi, sa keni menduar? Bujqësi ne nuk kemi shku rreth fondit, por kemi menduar se të trajtohen veç e veç, për shembull ne kemi menduar që vërshtarëve nga 1000 euro në hektar me shku në 1300. Këta me startu qysh vitin e ashëm, kemi mendu pëmtartë, me thonë vlerën e sotit e kanë rreth 300 euro nëse s'ga bëj për hektar, kjo vlerë mu rritë pakten mu 2 fishu, kemi mendu në drithra dhe fara që tjetë, do me thonë, nga 150 sa është tash, me shku në 300 euro. Dërsa njëtën kohë me vazhdu përkrajen edhe për bujqësi, sepse është shumë rëndësia ajo, do me thonë, blegëtori bujqësi, sidomos në perëndim të Kosovës që është tepër e zhvillume. Buxhet përgjithshëm s'ki për bujqësi? Nuk mund t'jepet shifre për afert, pasi që ka buxhet edhe të niveleve komunale, për shembull në Roveci ka 1.300.000 euro ka ndërtu buxhetin e vetë komunal. Do të thotë ai jepet subvencione direkte në. Faleminderit zonja Bajrami. E tha 3 miliardë në fillim që është total, ky 3 miliardë që ka mu do, po nisi për asfaltit, sa pare keni miqu? Tani fillimisht, do më thanë, buxheti 3 miliardë do arrihet brenda periudhës 4 vjeçare, përmes rritjes ekonomike nga 4 në 6%. Ne kemi planifiku që fillimisht në kashin, në kornizën afatmesme shpenzimeve 2020-2023, të futen rreth 200 milion projekte të reja në arsim dhe 200 milion projekte të reja në shëndetësi, dhe më thonë të cilat do të zbatohen brenda mandatit qeverisës. Ne kemi planifiku që buxheti ynë të zhvendoset nga asfalti në arsim dhe shëndetësi, sepse mendojmë se këtu do të krijohen rezultate më të mira, duhet normalisht që me prit pak për shkak se reformat marrin më shumë kohë. Mirë, në asfalt ako çfarë do buxheti? Asfalt do të bëhen vetëm projekte të cilat janë fillu, do të përfundohen edhe gjithashtu projekte të cilat janë të domosdoshme. Grantet për investime kapitale do të ndahen komunave, aty do të rishikojmë kriterin e ndarjes së fondeve, po fokusi ynë do të jetë arsimi dhe fokusi ynë do të jetë shëndetësia. A fat në arsim dhe shëndetësi edhe një herë arsim ta marr premtimin e qartë 200 milion? Në arsim dhe në shëndetësi ne do të kemi projekte të reja 200 milion euro në periudhën gjatë mandatit. 200 për secilin gjatë mandatit. Fillimisht, ne shëndetësinë e trajtojmë si, do më thonë, nevojë emergjente, kombëtare, dhe kemi planifikuar se qysh në vitin e parë buxhetor të alokojmë parat të mjaftueshme 70 deri në 100 milion për mbulueshmërinë të gjitha barnave nga lista esenciale. Skema sociale, sa pare? Skemat sociale është e vështirë tani ta them shifrën, po ajo që na tentojmë është që të jepet e gjithë ndihma, do të thonë prokurisë dhe gjykatave në mënyrë që lista e veteranëve të pastrohet, dhe ne besojmë që aty do të krijohet mandeni hapësirë edhe për rritje të pensioneve të veteranëve të vërtet, po dhe të gjitha kategorive tjera. Ajo që kemi në plan është edhe reforma e pensioneve, sepse sot kemi disa institucione, do të thonë atë që po e quajmë të gjithë kod pensional. Në bujqësi e kemi riorganizimin komplet të subvencioneve dhe të granteve, deri tani janë dhënë nga qendra, nga Agjencioni për Zhvillim Bujqësor, tani ne mendojmë që agjencioni duhet të jap grantet dhe subvencionet në bashkëpunim me komunat, sepse janë komunat që i njohin farmerët dhe kanë informata. Total për 4 vjet. Ne mendojmë që duhet të dyfishohet buxheti për brenda periudhës 4 vjeçare dhe subvencionet duhet të japen për rendiment, jo për sipërfaqe, do të thonë po për rendiment, sepse deri tani kjo në sipërfaqe ose për kokë gjedheve ose ku e diu në çka tjetër nuk ka funksionu. Duhet të japet për rendiment. Faleminderit. Zotnia Abazi, në asfalt sa do të filloni me investu?
E para është që asfalti që është bo gabim me tipin e autostradave të mbyllura që po i vdes lokalitetet të cilat nuk kanë qasje dhe ne kur nuk do të bëjmë autostradë e cilat do të mbyt ekonominë private, bujkun dhe gjitha komunikimet cilat i lejon një autostradë e tipit të hapur. E dyta është që të gjitha shtetet për rreth edhe lëvizja vetëvendosje gjithashtu pretendon që financimet e këtyre projekteve infrastrukturore, rrugore të mos bëhen nga buxheti i Kosovës, por duke lëvruar fonde dhe përkrajen nga fondet që janë jashtë Kosovës, që buxheti të orientohet drejt zhvillimit ekonomik, shëndetësisë dhe arsimit. Në shëndetësi... Nëse keni mi marë paret në asfalt tjetër, ka në arsim e shëndetësi sa? Në shëndetësi do të bën 120 milion euro në mandatin e parë, në arsim 120 milion vetëm pak, vetë anë 4 vite. 4 vite, në mandatin 30 milion, 40 milion janë në për vit në mandatin e parë për arsim dhe në përkrahjen e sektorit zhvillimor, ku përfshihet edhe bujqësia, kemi para po që të jetë granti 4 në komuna, të cilat kryesisht ndërtojnë kapacitetet dhe shtojnë rendimentin e prodhimit në nivel lokal që 600 milion euro në 600 milion euro në 4 vitet e mandatit, të cilat në mënyrë transparente do t'ju dnohen atyre të cilët kanë bizneset e vogla dhe të mesme bujqve dhe fermerve, e të cilët mund të jenë inputi kryesor i zavendësimit të produkteve të cilat importohen tani e përmenda më herët, deficiti tregtar është 9-1. Shëndetësime të të bërgjë dhe skemë sociale? Te skema sociale ne kemi para po që për fëmijët deri në moshën 2 vjeçare të jepet shtesë 20 euro, mbas moshës 2 vjeçare deri në moshën 16 vjeçare të jepet 10 euro, granti përgjithshëm vjetor aty ose përkraja është 65 milion. Natyrisht ju mbeta bosh me thonë të arsimi janë të parapara 1000 bursa për femrat, vajzat të cilat zgjedhin të studiojnë inxhinieri dhe shkencat natyrore gjithashtu, që mendoj është shumë e rëndësishme që të bëhet fuqizimi i femrave dhe profesionistëve në sektorin e zhvillimit në përgjithësi në ekonominë e Kosovës. Tash e kemi një ide të qartë ku i çon paret, po shkojmë një blok marketingu dhe kthehem me panelin, me pyetjet nga paneli i ekspertëve që i kemi këtu sonte. Pas 4 netëve të para që i kanë sfidu ekipet e kryeministrave, me neve janë kthy ekspertët dhe aktivistët e fushave në natë fundit që të shtrojnë pyetje, andaj po ja japim mas pari fjalën Vebi Mujkut nga platforma Kosova që duam. Urdhno Vebi. Faleminderit. Ministria e Punës dhe Mbështetjes Sociale është shpenzuesi më i madh i buxhetit me mbi 430 milion euro apo 22% të buxhetit. Ju po ashtu në programet e juve keni premtuar edhe skema tjera, të cilat do t'i fusnin në kuadër kësaj ministrie, si shtesat e fëmijëve, pensionet familjare, fonde për mbrojtje sociale e tjera. Me këto ju e rritni buxhetin në start mbi 500 milion euro. A keni menduar që të rishikoni skemat, të largoni përfitues të palegjshëm apo do ta shtoni vetëm këtë buxhet do ta rritni më tepër në Ministrinë e Punës dhe Mbështetjes Sociale? Po ashtu sfundi e kemi një vendim të gjyqësorit i cili ka larguar rreth 800 veteranë të rrajshëm apo të palegjshëm, të cilët i kanë kushtuar buxhetit Kosovës diku rreth 1.8 milion euro në vet. A do të jap dikush përgjegjësi për këta veteranë edhe për këtë shumë fondeve të shpenzuara në mënyrë të palegjshme dhe si do të organizoni skemat sociale në të ardhmen në programin e juve? Faleminderit. Shumë pyetje e mire, unë veç kisha ashtu pyetje së VB-ut. A ka naj ide që të në panel që ta që janë skema sociale, mos mu boves njerë që i marin, po që diqysh shtihën në punë. Për juve, zëtë një abazi? Pyetje shumë e vend, mendoj që si në çdo ministri tjetër, planifikimi i buxhetit, shpenzimi i buxhetit gjithmonë është bo në një formë me ble paqen sociale dhe me ju dhonë njerëzve rehatin për mësme i pa hajnit dhe korupcionin në qeveri, lëvizja vetëvendosje do të bëj transparencë të plot të kategorizimit të kategorive sociale, nuk do të bëj shpenzime duke i majtur njerëz në skemë sociale e cila faktikisht e blokon komplet energjinë e popullit dhe konsideron se me 80 euro ta zëm zgjidhet problemi, është e kundërta riaftësimi njerëzve, dhënia e mundësive, grantet komunale që përmenda më herët, mundësia e luftimit të informalitetit dhe
krijimit të investimeve për ndërmarrjet vogla të mesme e bën zhvendosjen, po definitivisht do të rishikohet skemat sociale, mekanizmat me cilët është mirëmbajt paqja sociale deri tani dhe sigurisht që do të përkrahun ato kategori sociale të cilat vërtet e meritojnë. Te çështja e veteranëve është fatkeqësi e madhe sa është politizuar statusi i veteranëve për çështje të votave sigurisht. Ne kemi thënë që duhet t'ia rikthejmë dinjitetin veteranëve të vërtet, atyre që kanë kontribuar në luftën e Kosovës, por nuk duhet në asnjë formë që të manipulojmë me këtë titull dhe sigurisht që për këta 800 që janë dalë tani, po këtu janë njerëz të përgjest e aty ndërlidhet drejt për së drejti me funksionimin e ligjit, prokurorisë pavarur dhe gjyqësisë pavarur, që është prioriteti numër 1 i lëvizjes vetëvendosje. Faleminderit zonja Bajrami. Faleminderit shumë. Në fakt unë nuk e përmenda, ne një ndër premtimet edhe pjesë të programit për skemat sociale kemi dhënien e 100 eurove në muaj për secilin fëmijë që lind gjatë vitit të parë. Do të thonë derisa t'i ban 12 muaj prind të tij do të marrin një 100 euro shtesa. Edhe kjo i kushton buxhetit të Kosovës me një 1200 euro, apo? Po, në vit 1200 euro. Kjo i kushton buxhetit të Kosovës me disa përllogaritje të përafërta që ne kemi bë dikon rreth 24 milion euro. Do të bëhet reforma pensionale komplet sepse janë tani disa lloje të pensioneve dhe kjo mendojmë që ka me i pastru në masë të madhe listat e përfituesve të cilët në baza jo meritore marrin këto, ndërkohë që pyetjes juaj jeta se a kemi skema për punësimin e këtyre njerëzve. Unë ju bëj me dije se prej 430 milionëve sa janë skema sociale, vetëm 35 milion shkojnë për tangimin e varfërisë. Domethënë janë vetëm 35 milion që sot gëzojnë familjet në asistencë sociale. Unë besoj që po t'i pastronim listat, po edhe me skemat të trajnimeve, praktikës, bashkëpunim të sektorit privat, ka mundësi që numri i pjesëmarrësve në këto skema të zvoglohet dhe atëherë të rritet edhe mundësia. Sa i përket veteranëve, landa është në gjykat, ne sigurisht që nuk do të ndërhyjmë. Mirë po, ajo çfarë ne do të bëjmë, do të sigurojmë të gjitha masat e nevojshme që gjyqësori dhe prokuroria ta kryjë punën, gjithashtu edhe për 800 vete të larguar përgjegjësit, prap landa është në gjykat, nuk do të ketë absolutisht ndërhyrje, mirë po ne do të kërkojmë prej organeve të drejtësisë që normalisht ata të jenë sa më transparent dhe që puna të kryhet në një afat më të shkurtër. Faleminderit, zotni Haradinaj. Faleminderit shumë. Një fakt që nuk mu e mohojmë, dhe më thonë, pas luftës ne jemi dalë, dhe më thonë, shkatrum. Gjitha kategorit, ose krejt shoqëria Kosovës, po thuj se nëse në atë periudhë, dhe më thonë, nuk ka qenë as 1% në punësum. Dhe unë jam i bindun që me kalimin e kohës, me investimet që do të vinë, me zhvillimin e mbrëmshëm ekonomik, edhe ullet niveli skemave sociale. Por njëjtën kohë do të rritet buxheti, ne kemi menduar që duhet të rritet 10% në vit për çdo vjet për skemat sociale. Ne e dim që ka kësë përdorime edhe duhet me i marrë masat edhe duhet me i thirrë institucionet e zbatimit ligjit për me i marrë masat. Ne jemi politikan, nuk jemi inspektor, por duhet insistojmë që të mirëmbahet ai buxhet edhe të shkon të kategoritë që kanë nevojë. Sa i përket veteranëve të UÇK-s, mos harroni domethënë se po bëhet llaf për 800, unë jam i bindur që ai numër do të rritet, por kush nuk u në luftë ka mu ekpi aty. Pavarësisht domethënë kush është ai, ai nuk e meriton me konë veteran. Ai që u konë luft, ai do të mbetet. Mirë, veç, a e leni prokurorin me vendos kush do të hiqet, a qysh, a keni me hiju vetë? Me ju thonë drejten prokuroria, dhe me thonë këtu më ka pas, ka mujtë me më thirë, me 10 herë ka qenë dasht, me ko me më thirë mu, se unë jam përgjes për Deçan, ajo dasht me më vetë mu kush janë veteran. Po, a si keni nërshkru ju që ata të Deçanit? Jo, se nuk kam qenë komision, ne kemi përfaqësuesin tonë, po unë si më konë antari komisionit. Po çka po du me thonë është që kur kush ma mirë se sa unë në atë region nuk e den, kush janë veteran. Ndërsa publikimi i listave, emrat që janë përfol, largimi njerëzve të vërtet luftës i kanë nxjerrë në publik që nuk janë veteran, por janë pjesëmarrës, ka qenë një turp tepër i madh i institucioneve drejtësisë. Faleminderit, zotni Luka. Jeta, ne kemi disa raste. Para, ne mendojmë që skemat sociale duhet të zvoglohen dhe të fokusohet ai fond në zhvillimin e shkatësive dhe gjenerimin e vetëve të punës ku rritet mirëqenia përmes sektorit privat të këtyre. Sa i përket pjesës veteranëve, është shumë rëndësi dhe buxheti aktual është rreth 98 milion euro. Ne do ta ndjekim udhëzimin e fondit monetar ndërkombëtar ku thotë që duhet të kufizohet në 0.7% të bruto produktit vendor, që do të thotë nga 7 miliardë sa bruto produkti është diku rreth 50 milion fillimi i fondit. Dhe pastaj, sa më shumë që rritet bruto produkti vendor, rritet edhe buxheti për veteran. Kurse sa i përket skemave tjera, unë thash skemat sociale po bëhen shumë si skema populliste për me ble vota. Realisht
pikërisht është saksi me blej vota. Ama te votën unë t'jap ty 100 euro në muj për 12 muj për fëmijë që i bën. Ama te votën unë t'jap ty ka 100 euro në muj për 16 deri në 18 vjeç për njerëz. Domethënë kjo është blerje e votës. Është shumë populiste, është ma vështirë me dal kundër kësaj dhe normalisht duhet mi ballafaqu duke zhvilluar sektorin e privat dhe duke gjeneruar vende të punës. Dhe kjo është programi jonë dhe shtylla e programit ton. Faleminderit, drejton tafallarin nga platforma Kosova që duam. Urdhna. Faleminderit. Unë deshta mu lidh me diçka që ka u tha në prezentim. Zonja Bajrami edhe zotni Haradina i thanë që buxheti do të rritet prej 2 miliard në 3 miliard, që po më duket pak ambicioz, pikë 33% rritje. Sa duhet me qenë përqindja e zhvillimit ekonomik vjetor që me mund ju me mëri këtë shifër? Faleminderit. E para, do me thonë, nuk qëndron që buxheti është 2 miliard, do me thonë, buxheti ekzistus është 2 miliard, nëse s'gaboj, 2 miliard e 374 milion. E kemi mendu rritin ekonomike për 4 vjetë nga 4 në 6%, me potencial që me shku deri në 8%. Nëse kalkulojmë për 4 vite, do dalim të 3 miliard plus. Do të vlera do tjetë mbi 3 miliard. Zonja Bajrami? Po, faleminderit shumë. Sot buxheti është 2.1 miliard, të tjerat janë borxhe, do me thonë të jashtme, shpeshherë edhe të brendshme. Ne kemi planifikuar që me rritje ekonomike 6%, do thotë buxheti është diku rreth 30% e GDP-s, e bruto produktit vendor, dhe ne kemi planifikuar që me këtë rritje në vitin e parë faktikisht të kemi një rritje të ekonomisë nga 7 miliard me 6% në 7.5, në vitin e dytë 7.9, në vitin e tretë do me thonë është 8.4 dhe në vitin e fundit do të kemi nga 8.4 në 9 miliard dhe 30% e GDP-s, faktikisht ajo është rritje e buxhetit. Hyrat e rregullta të buxhetit sot janë 2.1 miliard euro. Do të thotë kjo është rritja jonë e parashikuar, po kemi në politikat fiskale dhe masa stimuluese për stimulimin e sektorit informal për me punu në sektorin formal. Faleminderit koha, zonja Bajrami, urdhno zotni Haradinaj. Edhe njerë përsëriti, buxheti më i madh në historinë e Kosovës së re është 2 miliard e 300 milion, pavarësisht do të thonë që natyrisht si kemi edhe vot buta fonde tjera, por si do të rritet buxheti në tarme varet shumë edhe çka do të bën Kosova me fondet të cilat e kemi trusin pensional, fondin e privatizimit. Ato parën do të insistojmë me çdo kush më kthyn Kosovë dhe më kthyn në fondin për zhvillim. Po shkojmë te pyetja radhës, Besa Kabashi, dy panelistat që s'kan fol përgjigjen e këtij. Urdhna. Mirita juve. Pyetja jeme ka të bëjë me ushqimin në vend. Ne dim që viteve të kaluara kemi pas shumë skandale lidhur me mishin, me mielin, me orez, me lodra për fëmijë dhe me naftë. Dhe është një mori e produkteve që gjenden në produktet tona, qoftë ushqimore, qoftë personale, s'po du me hi listën e gjatë që janë krejt çështje kemikatesh, po të gjitha janë një ndër arsyet kryesore pse shëndeti është të degradu në vend dhe është u rrit incidenca e kancerit edhe në mosha të reja, gjithashtu jetëgjatësia e qytetarit Kosovës 10 vjet prapa Bashkimit Evropian. Pyetja ime për juve është çka keni me bënë në mandatin e ardhshëm që me kontrollu produktet e vendit që jo veç mos me u plasu me afatet skadume e tjere, ose mos me qenë me standard të dyfisht të prodhuara për neve, po edhe me u kontrollu që mos me pas sasi të kemikateve në to të cilat e dëmtojnë shëndetin e popullit tonë. Faleminderit, Besa ekspert e sigurisë, pyetja që shtrohet për herë të parë në krejt debatet për një me. Fillojmë për juve, zëni Abazi. Pyetje shumë me vend, i kisha shtuar çështjen e kualitetit barnave, të cilat i përdorin populata 20 vite pas luftës, as libresë shëndetësore nuk kemi, nuk ka certifikim të produkteve dhe kontroll, për shkak të krimit edhe korrupsionit e përmenda stimulimi i importeve ka kriju kaosin e plot se kush çka importon dhe ndikimi i politikës në kontrollin dhe kualitetin e derivateve të naftës, kualitetit ushqimit, politikan të qenë biznismen sigurisht që kërkush s'ka mujt me ju dalë. Përpara, ideja është që lëvizjave të vendosje duhet t'i krijoj hapësirën e duhur prokurorëve, inspektorëve, gjykatësve që të rritet standardi që askush të mos guxoj ta helmoj popullatën më, sepse kemi pas 10 raste kur është bo mediatike edhe asnjë gjë nuk ka ndodhur.
kur ka tradit që shteti edhe institucionet lejojnë në vazhdimsi që të bët importi i mallrave me materiale të dëmshme kancerogjene, sigurisht që ata që janë profiter nga këto veprimtari ekonomike tregtare vazhdojnë me helmu popullin, ndërsa institucionet investin me... Po, plani ju i konkret, lutem. Plani jonë konkret është ndërtimi i standardeve në kualitetin e mallrave të importum në bazë të kritereve të Unionit Evropian. Mirë, nuk lejon që ku do një gjetë që ta prokuror, gjykas, inspektor që po thu, me që të brëm kime punu, që ta janë edhe ju kur i trashëgoni nëse vini përshët. Ku do mi gjetë? Na e patëm një prokuror që ngriti çështjen edhe politikante njekën e qitën jashtë. Na që ata prokuror, jo që s'kemi me njek, po kemi ju kriju gjitha hapësirën e mundshme të pavarur që ata të vërteprojnë. Unë jam i bindur që Kosova ka edhe gjyqtar të zot, edhe prokuror të zot, edhe inspektor të zot, që mujnë me kry me nder punën për cilën edhe paguon. Faleminderit zotni Luka, njëjtën pyetje. Po, janë dy gjëra të ndryshme. Para se përket ushqimit, ne e mendojmë zhvillimin e prodhimeve vendore, pra produkteve ushqimore, që vinë si pjesë e zhvillimit të bujqësisë nga platforma agrare, që është në bashkëpunim, pra po them, me kompaninë ndërkombëtare, pra me brende ndërkombëtare ku gjithë zinxhiri prodhues, edhe për produktet mishit, edhe të qumshit, edhe pemëve perime, do të prodhoj për një brend ndërkombëtar. Pra brendi ndërkombëtar i vendos standardet e veta, sepse i duhet edhe për eksport, edhe për konsumim të brendshëm, dhe aty fillon rritja e kualitetit. Kjo është e para. E dyta, standardet i vendosim na, më fal. Na e dim shumë mirë që ka kompani evropiane që prodhojnë me standard tjetër për Evropën, për Bashkimin Evropian, me standard tjetër prodhojnë produktet e njëjta, me emrin e njëjtë që ne po i importojmë. Shumica e legislacionit në Kosovë i merr për bazë standardet e Bashkimit Evropian. Pra nëse është një standard i caktuar në Bashkimin Evropian, tek ne në shumicën e rasteve me automatizëm e adaptojmë. Edhe kjo duhet bëhet në parim edhe në këtë rast, sepse standardet e Bashkimit Evropian besoj që janë më strikte se sa standardet tjera. Pjesa tjetër është ndaj laborator për me verifikuar që standard se nuk besojnë. Jo, laboratorët janë. Tash normalisht duhet janë, po që ta funksionojnë. Kjo ka të bëjë më tepër me luftën kundër korrupsionit. Ka të bëjë me rritjen e inspektorëve, ka të bëjë me masa më strikte në luftimin e këtyre. Pra këto janë masa që duhet mirë për sa i përket vendosjes standardeve, është diçka tjetër. Pjesa tjetër është që ne në programe parashojmë krijimin e një brendi kombëtar. Është një model e kemi marrë Austrinë. Austria ka një brand kombëtar dhe kur përdoret një produkt që thot Made in Austria për shembull, dhe ka një farë slogani të vetin, ai produkt shkon edhe përmes disa standardeve të brendshme të qeverisë austriake për kvalitet. Mu siguru që kur ta krijon një brand kombëtar, ka kvalitet top dhe nuk dështon asnjëherë. Dhe kjo do të jetë në programet tona. Koha, Bes. Më falë, nuk jeni ty përgjith pyetjes që ja bona. Arsyeja pse për ngriti është se as nuk ekziston vegdia, dhe më thonë te qytetarët për materiet e dëmshme, as nuk ekziston plan konkret nga qeveria për me adresu. Unë e di produkte cilat s'po mujmë i përmend për çështjet e reklamimit, me emër dhe këto produkte për shembull, për mbajtje të materieve të caktume, deri në nivel të caktuar që në Evropë konsiderohen jo të dëmshme, prodhohen ashtu për Bashkimin Evropian, te ne infuzohen me sasi më të mëdha të këtyre kemikateve, të cilat për neve janë të dëmshme dhe të cilat nuk ishin guxuar me ushqit në treg atje. Bes, zonja Bajrami, zonja Haradinaj, pastaj replik. Faleminderit shumë Besa për pyetjen. Në fakt, Lidhja Demokratike e Kosovës e ka një nga projektet prioritare, një nga prioritetet në program sigurinë e ushqimit, duke u nisë pikërisht nga skandalet e kaluara dhe problemet që i kemi ne në baza ditore. Është problem me fillu prej nuk duhet me fillu domethënë prej prodhimit vendor. Në shumicën e rasteve prodhimet vendore janë më kualitative se ato të importit, meqense po mvaremi shumë prej importit, duhet fillojmë prej importit. Këtu është roli i Agjencionit të Veterinës dhe Ushqimit, i cili për momentin është në zyrën e kryeministrit dhe në kohën kur është vendosur ne i dim qëllimet për cilat është vendosur. Ky agjencion duhet të shkojë në vitin e parë të qeverisjes tek Ministria e Bujqësisë të krijohen mekanizmat e transparencës. Bashkësia Evropiane, domethënë edhe donatorë të tjerë kanë investuar shumë në ngritjen e kapaciteteve, aty ka laboratore të cilat nuk janë përdorur asnjëherë. Mirë, po lufta e korrupsionit është ajo që duhet me dominu. Edhe kur ke njerëz të pastër, të cilët udhëheqin ministrit përkatëse, atëherë mundesh me kërku llogari edhe prej agjencioneve dhe prej zyrtarëve të tjerë. E kjo bëhet duke zbatu ligjin për shërbys civil, konkretisht në 69 ku asnjë person i cili është nën hetime nuk duhet me punu atë tjetra, edhe e kanë vetëm edhe një projekt. Replikën zotni Haradinaj se silikone vet, urna. Është të vërtetë, domethënë që ka probleme dhe nuk më e mohon kurkush. Nëse flasim për pavukun,
atëherë për ju thamë që në periudhën 18 mujore i kemi vetëm në mujë 84.000 kilogram misht e eliminum. Dhe këto do me thonë bën pjesë edhe dogana që e ka leju hyrën. Pra është një rjet i cili nuk është vetëm një institucion i caktuar për gjez, por mendoj që duhet jetë pej pikës kufitare dete shitoria e funit ku plasohet në trega i produkt. Në anën tjetër mos harroni, Kosova prodhon vetëm për 31 ditë, për e marim shembull mishin e kuq. I bjen 11 muaj ne e kemi nga jashtë. Dhe thotë duhet rritet kontrolli, po njëjtën kohë të rriten mundësitë për me kriju prodhim të mbrëmshëm. Ajo që krijohet në Kosovë në shumicën e rasteve është më bio se sa në shumë shtete të BE-s. Dhe 90% e produkteve tona që eksportohen nga Kosova, ne kemi menduar me liru pej taksës. Për me arrit qëllimi finali jani është që sa më shumë me pas prodhues vendor. Më gëzon fakti që taksa në 100% paktin i ka stimulu këta prodhues që me rrit sasin edhe me rrit cilësin. Faleminderit, replikë zotni Abazi, pastaj zonja Barami. Unë përmenda për me u kthy për pyetjes që 20 vite nuk kem sigurim shëndetësor. Ne barnat i marrim të korruptume. Dje ishte në media se barnat për çështjet problemet zemrës janë që shkaktojnë edhe probleme tjera shëndetësore. Do të thotë është mungesa e vullnetit politik që kualiteti gjitha mallrave që importohen të jetë saktësisht i precizuar. Dhe kjo është mungesë zbatimi i ligjit edhe zbatimi të standardeve në Kosovë. Ne nuk mundemi merremi më me dëshira edhe me idenë që jemi në fushat elektorale dhe thëmë kemi me bo. 20 vite nuk është bo. Koha, zonja Bajrami. Faleminderit shumë, jo ndoshta për të repliku, po vetëm për të tregu edhe dy fakte. E para, kontrolli i cilësisë së naftës, certifikimi, do të thonë njohja e certifikatave ka filluar në qeverinë Mustafa, është kalu prej trupave private inspektuese tek doganat, sepse kemi vrejt që ato nuk e krynin punën si duhet. Projekti i radhës ka qenë që të bëhet një laborator shtetëror për krejt indikatorët. Nuk ka ndodhur asgjë në këtë aspekt, përkundrazi ajo çka ka ndodhur është autorizimi i disa familjarëve të ministrit aktual për me bë kontroll të cilësisë dhe bashkëdarim të pikave. Tjetër është projekti i certifikimit të produkteve për cilësi i Bankës Botërore që kam filluar në qeverisjen time dhe mendoj që kushdo që e atë qeveri duhet ta vazhdoj me shumë seriozitet. Pyetja është me Bashkimi Bishi. Urdhno Bashkim. Kom dëgju me vëmendje rritjen ekonomike që për prezentoni dhe të njoft situatën në teren, më intereson për me ditë, bese qytetarët e Kosovës janë të interesuar për me ditë se çysh doni me konkuru me shtetet në rajon përsa i përket tërheqjes investitorëve, si shembulli i Maqedonisë. A mundeni me na dhonë 3 deri në 5 pasa që do t'i ndërmerrnin gjatë mandatit. Po nisim prej zotni Haradinës, urdhna. Ne e kemi ligjin për investime strategjike, ne i kemi pothuajse për 18 muaj në shumicën e komunave ju kemi dhënë hapësirën për investim, zonat lirë ekonomike, e kemi Prizrenin, e kemi Gjelanin, e kemi Suareken, e kemi Gjakovën, e kemi Mitrovicën dhe është në procedurë nëse zgaboj. Pasion të ardhë investitorët. Kludëm, unë i krijoj para kushtet. Pyetja është si do të jetë një investime. Ne do të krijojmë kushtet, bazën ligjore dhe infrastrukturën e nevojshme. Dhe jam i bindur që këto parakushte shkoni ju sot në Prizren, në qendrën inovative gjermane, e cila do të jetë njëra për qendra më të mëdha në Ballkan, e që ne presim trajnimin IT-ve rreth 10.000 33-ja, cilët janë treg i punës në pothuajse në gjitha shtetet e BE-s. Se po shkojnë investitorët pra Maqedoni e Serbi, që ajo është puna. Pse? Nëse na ja kena bë këtë kushte. Nuk është e vërtetë, domethënë ka investitor, për shkak nëse flasim që u shkuar dogani ka investuar në Beograd, unë ata nuk e di, por nëse flasim për investime, domethënë për Çinje, Kosova nuk qëndron keq në raport me Shqipërinë, Maqedoninë. Okej. Zonja Bajrami? Unë e përmenda edhe më herët, për tërheqje investimet huaja direkte me të vërtet ka nevojë për stabilitet politik, edhe gjithashtu ka nevojë për një luftë të ashpër kundër krimit edhe korrupsionit. Ajo çka sot dëshirojnë investitorët është që ata me qenë të sigurt kur vinë në vendin e tyre dhe mos me kërku dikush prej politikanëve që ka gjysma e projektit me u bë aksionar i tyre ose në këmbim të ndonjë leje me kërku që me u bë aksionar. Edhe raste të tilla ka pas në të kalumen. Ne mendojmë që me reformën
në arsim, për me kriju avantazh në rajon, duhet me bë një reformë të thellë arsimore. Ne sot I kemi politika taksat edhe tatimet I kemi më të ultat në rajon, nuk kemi ku me shku. Do më thonë, këtë që ka muj me bësht ulljet tatimore, kemi planifiku në pakon fiskale 3.0. Nuk muj me konkuru as me zona ekonomike. Sot investitorët shkojnë aty ku është truri edhe fatkeqësisht për shkak të sistemit arsimor, truri po mungon. Truri është ai që e sjell investitorin edhe është ai që e mban investitorin, po para kushte janë siguria, do më thonë stabiliteti politik edhe lufta kundër korrupsionit. Faleminderit zotni Abazi, pastaj zotni Luka. Urdhna. E para lëvizja vetëvendosje mendon që nuk ka krizë të investimeve, ka krizë të keqpërdorimit të investimeve edhe mungesë të mjedisit ligjor për të siguru investimet. Kapitali që vjen nga mërgata jon, kapitali mbrëmshëm, kapitali huj, kërkon, unë nuk mendoj që truri po mungon, unë mendoj që truri po ik, njerëz nga Kosova, trit nga Kosova, janë ndër të parë që gjejnë punë kudo nëpër Evropë, ne duhet gjetë formën e avancimit edhe të ngritjes profesionale të atyre që janë këtu, edhe të kthimit të ekspertizës. Por mbi të gjitha, për herë të parë mas 20 viteve, lëvizja vetëvendosje ka dediku buxhet të veçantë për hulumtime që orientimet tona zhvillimore, tërheqja e investimeve të mos bëhet ad hoc, në mënyrë arbitrare sipas dëshirave që ju teket dikujt brenda natës, po të kemi një analizë të thukë të çka quhet në ekonomi avantazhit krahasu me shtetet tjera. Tani mundem ju përmend veç një gjë që Shqipëria për shembull bën import të mishit për me plotsu nevojat e turizmit diku rreth 300 milion euro në vit, që Kosova I ka të gjitha parakushtet ta zhvilloj këtë industri që të plotësoj tregun në anën tjetër edhe të bëj avancim. Nuk është çështje e mungesës së investimeve, është çështje e sigurisë së investimeve që lëvizja vetëvendosje prap do ta bëj duke kriju drejtësi edhe hapësirë për drejtësi. Faleminderit, zotni Luka. Po, së parë është me rëndësi më kuptu që rënja e investimeve të huaja është globale. 13% në ran vitin e fundit, 27% në Evropë vetëm. Pra ka rënje globalisht të investimeve të huaja. Ajo çfarë do bëjmë ne, është së parë do ta finalizojmë strategjinë e risektorit. Po të na 100% ka rënë, ta dish vetë vitin e fundit, 100%. Varësisht çfarë shifre merr. Shifrën që merrni ju ka qenë një privatizim I madh që ka ndodhur dhe që ka rrit vlerën e investimeve të huaja. Po s'është më rëndësi mos ta hupim minutazhin. Do ta edhe blerjet e shtëpiave për diasporës atëherë po bën 100%. Tash po flas veç pak se strategjia e sektoriale do ta bëjmë gjëja parë, pra do ta zhvendosim nga sektorët aktualisht ku është me shkatësit ulët punëtorëve, pra tekstilli, druja, kjo do ta zhvendosim në sektor të avancuar, ku është shkatësia më e lartë të personave që nevojiten. Për arsye të revolucionit industrial që po ndodh kudo në botë. Pra mo nuk kemi ngar për nga kosto punëtorëve, po jemi ngar për ka shkatësi që kemi në treg. Kjo do të jetë fokusi kryesor, sepse ajo dhe garanton zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. E dyta, tregova business parqet ku do t'i japim me paqëra për 10 vite të ardhshme me gjithë objektet pa të përfshirë. Pastaj eliminimi I tatimit në fitim që vjen si rrjedhoi e eksportit, që është një incentiv shtet për investitorët e huaj, fond për trajnimin e punëtorëve të ri që I marrin për 6 muaj të parë do t'i mbulojnë gjitha shpenzimet në mënyrë që t'i trajnojnë t'i bëjmë gatshëm për nevojat e investitorëve të huaj. Pastaj do të kemi krijimin e gjykatave ekonomike ku do ta kenë të obliguar të zgjidhin secilin kontest në 120 ditë. Mbledhja të VSH-s nuk do të bëhet në doganë dhe doganës, por do të bëhet brenda dhe pasi që prodhohet produkti final. Në këtë rast investitorët e huaj për shkak që kanë target eksportin nuk do të paguajnë as të VSH-s dogan për shkak që malli. Faleminderit. Kemi pyetje të radhës, të cilat do t'i shtrojmë pas një blok marketingi. Po kthehem te pyetja e radhës prej Dafina Krasniqit, e cila punon si aktiviste me organizata arinore. Urdhno Dafin. Studentat në Kosovë nuk janë të obliguar me bo orë praktike, veç nëse janë në shkolla profesionale, e na si studenta po detyrohen me bo punë praktike, shkaku që kur po e kryna fakultetin drejtimin, po na kërkohet eksperiencë pune. Nëse vini në qeverisje, a keni me ndryshu këtë gjendje, edhe qysh keni me lidh nevojat e tregut punës me arsim, një premtim qartë edhe sa ma të mirë. Prej zonës Bajrami po filloj tash, urdhno qysh. Faleminderit shumë, unë e para përmenda që ne e kemi synim që në kashën e vitit 2020-2023 të fusin 200 milion euro projekte të reja për sektorin e arsimit, jo domosdoshmërisht në infrastrukturë, sepse Ministria e Arsimit nuk është Ministria e Infrastrukturës, duhet domethënë të investohet në kurrikula në trajnime. Fillimisht masat afatshkurta për ta lidhur tregun e punës me arsimin janë trajnimet, është shkollimi dual, domethënë punë dhe praktike, e cila një kosto do e bart jo sektori privat, por do të stimulohet drejt për drejt nga qeveria
Qeveria e Republikës së Kosovës. Ne me anë të statistikave do të orientojmë studentët se ku të regjistrohen, edhe ju e dini që sot Fakulteti i Matematikës, i Fizikës dhe disa të tjera janë gati pa student, ndërkohë që për shembull kemi mbi popullim të fakultetit juridik ose ekonomik e tjera. Me anë të statistikave ne do ju tregojmë atyrës që ku të shkojnë, tjetra është profilizim i universiteteve publike. Edhe reforma që ne synojmë ta bëjmë në arsim është një reformë afatgjatë. Kjo nuk do të jetë reformë as e LDK-s dhe as e partnerit tonë të koalicionit. Ne pretendojmë që duhet të arrijmë konsenzus shoqëror për një reformë rëndësore në arsim. Dafin. Dëgjova zonjën Ikmete që tha nuk ka studenta në për FSHMN, unë vetë këm qenë ato dhe këm kry, ka studenta, po shkaku që nuk ka trekt punës. Qështë do në me lidhë që ta? Kur një student e krynë fizikën edhe e pret vendi punës. E ju me bo praktik, studion, e përfundon studimi 21 vjetë, kur kam për punë, thët eksperiencë punë. Qështë këne me lidhë që ta? Jo, do më thanë ka studenta, po ka studenta shumë pak. Na kemi pas raste, për shembull, kur qeveria e Republikës, po jo, nuk ka sa ekonomista, sa fizicienta dhe sa matematicienta. Arsyeja, do më thanë, pse nuk po gjejnë punë, është fillimisht sepse kemi ngecje të sektorit të zhvillimit privat. Edhe me të gjitha masat që ne kemi të zhvillimi i ekonomisë, do të rritet kërkesa për punë. Po tjetra, pse ata nuk po gjejnë punë, është mungesa e praktikës. Mos me markohen e tjerve, urnozët një Aradinaj. Tash me qenë se po kërkohet shkurt edhe sakt, me thonë, unë mendoj që rruga më e shpejta dhe për që bonë zgjidhje, është krijimi i shkollave profesionale dhe landëve edukative në fushën e caktuar. Kemi shembuj shumë të suksesshëm në Suarek, mendoj që është gjimnazi më i miri dhe kemi po ashtu në Deçan. Do të ketë edhe shembuj të tjerë, por çka do të jetë direkt edhe që ne kemi shti edhe si premtim publik që është i realizueshëm, nuk kërkon shumë as financa, po kërkon një angazhim. Ne kemi përgatit një strategji për investime direkte dhe për punësimin e rreth 10.000 qytetarëve tonë të moshave të reja për IT, sepse tregu ndërkombëtar i punës po kërkon punë nga distanca. Do të shumë prej ekspertëve të IT-s nga këtu punojnë për Zvicër, punojnë për Amerikë, punojnë për Gjermani. E çështë stimulon studentin me shku në IT? Kur ka treg punë, kur kërkohet, se ne ndëgjojmë edhe pyetjen, thotë unë e përfundoj dhe mua më kërkohet praktika, do të thonë nuk i japet e drejta e punësimit përderisa nuk e ka praktikën e përfunduar. Po këto nuk është vetëm nuk ka shkop magjik që e zgjidh këtë problem. Ne do të japim ofertë, unë mendoj që zgjidhja e këtij problemi në këtë drejtim është trajnimi të paktën 10.000 IT-ve. Ndërsa në afatgjatë, sepse në rast se ne sot hapim një shkollë profesionale, nuk do të thotë që ne nesër e kemi produktin e gatshëm, por duhet fillojmë të kthehemi çka kërkon tregu edhe duhet bëhet një studim. Zotni Abazi. E para, mendoj që intervenimi ynë në programor numër 5, rinia inovacionit dhe teknologjisë, janë para po 2.000 grante në vlerë prej 20 milion euro, të cilat do të ndohen për të rinjët të cilët kanë ide edhe munden me u kyç drejt për së drejti në tregun e punës. E dyta, që po bajtohen plotësisht, po me një riformulim. Në fakt kemi ndërmars të cilët po thojnë se nuk po gjejmë punëtor. Dhe kjo tregon hapësirën e madhe që ka ndërmjet arsimimit, sistemit arsimor dhe njohurive që marrin dhe ajo çfarë kërkon tregu dhe ekonomia e Kosovës, që kërkon reformë të thellë për brenda sistemit arsimor, që të përgatiten profesionalisht, t'ju garantohet një vend i punës prej moshës 16 deri në 18 vjeçare, që nuk do të thotë që duhet të jetë rrugë shumë e madhe, po që krijon hapat e parë të përvojës për të rinjët që mandej në mënyrë drejt për drejt munden me qenë pjesë e tregut të punës. Kjo bëhet duke e largu prapë po them korrupsionin te botimi i librave me shumë probleme që kanë, që depolitizohen menaxhimi i shkollave të cilat realisht janë bërë prej politikës, edhe në fund të mos krijojmë gjenerat që ka një diplom por nuk ka dije e që është imponu për me zvoglu numrin e të papunësuarve në Kosovë. Intervenimet në sistemin arsimor që 20 vite janë bërë me qëllime politike, jo për ndërtuar kapacitetet arsimore. Zotni Luka. Po, lutem ndoshta për 30 sekonda pak më tepër. Fillimin do ta kemi me strategjinë sektorale. Ajo jep kohë drejtimeve që do të fokusohemi.
Ne vetëm kemi filluar me digitalizimin e shkollave fillore. Ne mendojmë që tek fëmijët fillon inspirimi për më bërë inxhinier në Talmen. Përderisa na me strategji do ta parashojmë që drejtimi STEM, pra shkencë, teknologji, inxhinierim dhe matematikë do të jenë drejtimet e të ardhmes, jo vetëm në Kosovë, por kudo në botë. Këtu do të jetë fokusi kryesor dhe qëllimi jonë është nga shkollat fillore, por nga klasa e parë kemi qendra kreative ku fëmijët inspirohen më bëjnë inxhinier dhe shkencëtar në Talmen. Pastaj për ata që përfundojnë shkollën e mesme, fakultetin do të ofrohen bursa të plota që pranohen kushdo që pranohet në top 50 universitetet botërore në drejtimet pra STEM për shkencë, teknologji, inxhinierim dhe matematikë. Pastaj ne do ta obligojmë bëjmë obligative praktiken në universitet, për në fakultet nuk mund të diplomojnë studentët pa bënë një praktik diku, minimum 4 muaj, dhe çfarë është më rëndësi do ta bëjmë ligjin për vullnetarizëm, një ligj i cili e njeh vullnetarizmin si përvojë pune, pra të rinjt do të frymëzohen me bë punë vullnetare dhe ajo do të njihet si eksperiencë pune dhe është obligative shteti më ia njoft kurdo që aplikojnë për punë në shtet. Dhe në fund do të fuqizohen bordet industriale në universitetet publike, të cilat i japin kaje kurrikulave të universitetet në drejtim sipas nevojave të tregut. Kjo është. Okej, Yll Kabuzhala nga platforma Kosova që duam. Urna. Sonte disa herë u përmend korrupsioni dhe lufta ndaj korrupsionit. A mëni më tregu sonte se cili prej juve, se cilat janë masat konkrete që do të ndërmerdhin qeverinë e ardhshme për me luftu korrupsionin me mekanizmat e tanishëm që i ka Republika Kosovës. Pa këto byrot kundër korrupsion ose proceset vettingut, me mekanizmat e tanishëm që i ka Kosova. Gjithashtu sonte veç përfundon fushata zgjedhore, a mëni më na tregu kush ka financuar fushata zgjedhore partive t'juja, do me thonë duke fillu prej posterave, spoteve, e besa dhe video live që ka qenë në mas të madhe, që kemi pa gjatë procesin monitorimit, edhe kur do t'i publikoni, kur do t'i bëni këto të dhëna transparente. Faleminderit. Për juve, zotni Abazi, kisha fillu. Intervenimi parë në luftën për kundër krimit dhe korrupsionit është insistimi i ndërtimit të mekanizmave llogaritdhënës për brenda parlamentit që e bjen standardin e funksionimit. E dyta është largimi i jo profesionistëve dhe nepotizmit në mekanizmat e policisë, të inspektoriatit, njerëz që janë të thirrur me zbatu ligjin me përpikshmëri dhe krijimi i hapësirës të pavarur për prokurorët, se po them, jo gjithë prokurorët janë këqij, jo gjithë gjyqtarët, mirë po kur kanë presion nga politikanët e që lëvizja vetëvendosje nuk do të bëj asnjëherë në asnjë formë presion te prokurorët dhe gjyqtarët, përkundrazi do të jenë mbështetës që ata ta kryejnë në mënyrë të pavarur zbatimin e ligjit. Dhe e treta është task forca e cila do të bëhet menjëherë që të bëj luftimin e krimit dhe korrupsionit sipas standardeve që kërkohen në përbrenda Unionit Evropian, që gjithashtu e kemi edhe një prej kritereve kryesore për liberalizimin e vizave dhe proceseve tjera integruese. Krejt kjo përfundon me vettingun e të gjithë njerëzve që punojnë në institucionet që bartin pozitat të ndjeshme dhe e kanë për obligim zbatimin e ligjit për të mos lejuar që krimi dhe korrupsioni me qenë pjesë e pranueshme ose normë e pranueshme. Mos mi me të bërç, kush ju ka financu fushatën? Ju e keni po, lëvizja vetëvendosje ka me fitu pa postera dhe pa investim të madh në këto pjesë digjitale, sigurisht që rrugët dhe sheshet e qyteteve të Kosovës nuk janë mbulume me posterat e lëvizjes vetëvendosje. Fushata jonë është mënyrë modeste e përkrahur prej qytetarëve edhe biznesit të vogël i cili realisht i ndihmon gjatë gjithë kohës lëvizjes vetëvendosje për të arritur për shpalosur programin e vet. Faleminderit, zotni Luka. Urdhë. Ne e dim që sot 77.5% e qytetarëve mendojnë që gjyqësori, prokuroria dhe institucionet tjera të drejtësisë janë të korruptura. Ne do të ndryshojmë këta përmes disa politikave, para do të bëhet rishikimi funksional i institucioneve të sundimit ligjit me qëllim që të sigurohet më shumë llogaritdhënie, transparencë, qasjen në drejtësi dhe rrjedhimisht funksionim të gjyqësorit. Do ta paraqesim në për të parë pensionimin vullnetar të parakohshëm të gjithë gjyqtarëve para se të fillojmë të punsojmë gjyqtar të ri dhe prokuror të ri. Kjo do të jep një shtytje të mirë drejtësisë, po ashtu do të arrisim buxhetin për Këshillin Gjyqësor dhe Prokurorial. Trajnimet vazhdueshme do të bëhen edhe për Këshillin Gjyqësor, por edhe normalisht edhe për stafin administrativ. Do të ndryshojmë infrastrukturën ligjore me qëllim të luftimit të korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ajo çfarë është më rëndësi, ne parashojmë inkuadrimin e gjyqtarëve apo të juristëve të diplomuar dhe të sapo diplomuar për të trajtuar lëndët të cilet nuk kanë ndikim të madh shoqëror, dhe ata do të jenë si kraji i djathtë të gjyqtarëve aktual. Pra do të jetë një ushtri e madhe e juristëve të ri që do të Kush ju financon fushatën? Dihet, ne kemi një president, zotin Pasolli. Zotin Pasolli. Zonja Bajrami, urdhë.
Faleminderit shumë. Ne gjithashtu kemi parapan një rishikim të sistemit të drejtësisë duke përfshirë edhe mekanizmin e vettingut. Mirë, po ajo çfarë unë dua të them sot është që percepcioni me të vërtetë për sistemin e drejtësisë është i keq, po është edhe shumë më i keq për kabinetin qeveritar. Do thotë ne duhet fillojmë luftën kundër korrupsionit nga vetja. Edhe unë po ju jap vetëm disa shembuj se si unë kam luftuar korrupsionin në kohën kur kam qenë ministre e tregtisë dhe industrisë. E para, asnjë antar i kabinetit tim dhe as unë personalisht nuk e kam përdor veturën zyrtare gjatë vikendit. Veturat tona zyrtare nuk janë përdor gjatë fushatave. Sot me i pa gjitha veturat i ke në fushata elektorale. E dyta, kemi rishiku kontratën e biletave të aeroplanit edhe kemi vendos maksimum sa mundë me pagu dhe ajo ka qenë deri 10% mbi çmimin e tregut të agjencioneve tjera. E kemi udhëzu në përpikmëri udhëzimin administrativ për çmimet e hoteleve kur kemi udhëtu jashtë vendit dhe kemi udhëtu maksimum 3 veta në delegacion. Kemi largu nga puna, kemi suspendu si pas ligjit të shërbimit civil neni 69 të gjithë zyrtarët të cilët kanë qenë në hetime. Në momentin që ne kemi marrë informata që janë në hetime, ata nuk kanë qenë aty, ndërkohë që në kabinetin qeveritar 1/3 e ministrave do më thonë kanë qenë në hetime. Për herë të parë është bo ekzekutimi garancionit bankar të projektit Mitrovica, të projektit Brezovicës 500 milion euro. Koha ka kalu, kush pe finanson fushatën e ju i zëni Bajrami? Fushatën besoj që e keni pa, nëse mas pakti keni pa posterat e dikujt qoftë digital ose në çfarë do forme janë të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të gjithë po e financojmë individualisht, ndërkohë që parat buxhetin që e ka nga KQZ-ja, partia po e bën, po e shfrytëzon domethënë për spotet e kandidatës dhe votat. Unë nuk kam personalisht nuk kam informata që ne kemi donacione nga kompanit, po nëse ka ato të gjitha do të raportohen. Unë sa kam informata ne nuk kemi edhe unë e shoh në shpenzimet tepër të vogla që i kemi bërë ne gjatë kësaj fushate. Zotni Haradinaj. Unë mendoj që janë 2 shtylla për drejtësi dhe barabartësi. E para është domethënë baza ligjore. Kosova mendoj që bazën ligjore ka më të mirën, ndoshta edhe jashtë rajonit, me gjitha standardet e Me besë. letra mas mirë, mbot jena me letra. Thash 2, domethënë apajtohesh për të parën. E dyta është domethënë aspekti njerëzor, ata të cilët janë të thirrur për mi zbatu ligjin. Ne e dimë që shtylla e drejtësisë është institucioni pavarur, është i ndarur pe legislativit dhe pe ekzekutivit, dhe kur thot dikush unë e heki, unë e bëj atë, ne i pëthu e kapi këtu, ne i pëthu se shkapi, ne i pëdo mi kap, e mi shkap për mi kap, do me thonë nuk e kuptoj mirë. Çka duhet me bona? Ne duhet me bo ligjin për pensionimin e policëve. Dhe me automatizëm 4700 policë pensionohen. Shumica për ty një janë brezi, do me thonë që i kanë plëtsu moshën, sepse kemi policinë më të vjetër në Balkan ndoshta edhe në botë. Kjo i bjen që me automatizëm mbrana një viti mund t'jenë 2000 policë të ri. Ne duhet të rrisim numrin e të paktën 100 gjyqtarëve dhe ne duhet të rrisim po ashtu numrin e të paktën 100 prokurorëve të ri. Ndërsa sa i përket trajtimit financiar ndaj tyre, unë mendoj që nëse i shohim mostrat në rajon, prokurorët tanë, gjykatës tanë trajtohen. Ju ka lej koha kush ju finanson juve fushatën? E para është, me thonë që kur thoi nuk ka shpenzimin në fushat, nuk është të vërtet, këto në paguajnë sloganin në për televizion, e këta e din vetë ma mirë sonë. Dorka, drekat, kushtojnë edhe pa slogane, gjitha kushtojnë, edhe biles ndoshta, do me thonë, nuk jënë dalë shpesh jashtë Prishtinës. E kemi fondin tonë dhe janë njerëz që e kanë sponsorizu partin, janë shënum të gjitha dhe ne të gjithë raportin finale dërzojmë të auditori përgjithshëm. A do t'i bëni transparente qëto? Është obligim ligjor dhe një histori pej mas luftës e sot pej që jo të me lu alianca ka qenë transparente. Replik, kur në zotni Abazi ki kërku? Është definicion që nuk mund të mohohet e asfidohet, që drejtësia në Kosovë është e kapur prej politikës. As një rast, deri sot, i çështjeve të rënda nuk është zgjedh pikërisht për shkak të intervenimit politikës, prej kidnapimit qytetarëve deri te vjedhja në dhomën e dëshmive dhe asnjë gjë tjetër që vënon standard, që politika nuk guxon me i fut dur te drejtësia. Ajo që e thashon është që ju jepet mundësia profesionistëve, prokuror, gjyqtar, inspektor, pa ndikim politik që ta kryjnë punën e tyre. Faleminderit koha, zotni Haradinaj. Sekondat e barabart lutem. Unë e di që në Kosovë sistemi i drejtësisë ka qenë një miku për shumë vite, deri në vitin 2010, po ashtu kemi pas një mision ndërkombëtar të quajtur EULEX, i cili ka trajtuar pothuajse rastet më të rënda në nivel të Kosovës. Institucionet e pavarura të Kosovës në aspektin e drejtësisë nuk janë më shumë se 3 vjet të cilat i kanë marrë kompetencat, dhe unë nuk e di, domethënë nëse flasin tash që ata ekspertat më të mirë të drejtësisë ndërkombëtare që kanë qenë në Kosovë çka kanë bërë.
ndoshta edhe ata kanë qenë kapun pe pushtetit. Pyetja e fundit prej Shpresa Loshaj, aktiviste ambientale. Urna. Pyetja ime është shumë e thjeshtë dhe direkte, ka të bëjë me qasjen, kanalizim edhe ujrat të zeza, nëse kishim mujt një përgjigje shumë direkte. Sa impiante të ujrat të zeza keni më ndërtu gjatë mandatit tuaj dhe kur? Dhe më rëndësishmja, a mund të premtoni sonte se në qeverinë e juaj 100% e popullatës Kosovë do të ketë qasjen kanalizim dhe kur? Sepse ju gjithë po premtoni jetë të dinjiteshme, por nuk është jetë e dinjiteshme me bajtë vecejnë me karot dore. Shumë pyetje e mirë me përfundu. Zotni Luka, 30 sekonda, shumë shkurt. Pak, sa shumë punë e madhe u bo gjatë këtij mandati në këtë aspekt. Pra është siguruar fondi për trajtimin e ujrave të zeza për Prishtinën, për Ferizarin, për Mitrovicën, për Gjelanin. Kanë qenë Gjakova, Prizreni edhe Peja, pra janë bërë gjitha komunat kryesore kanë siguruar fondin dhe tash ka filluar në disa komuna ndërtimi, pra në 4 vite do trajtohet shumica e komunave të mëdha për nga trajtimi i ujrave të zeza. Për momentin 71% qytetarëve të Kosovës janë të mbuluar me rrjetet e kanalizimit. Në planin dhe strategjinë kombëtare për këtë pjesë shihet që në 5 vite të ardhshëm të arrijmë në 90%. Veç ta kemi premtim në qartë, në fund mandatit krejt Kosova ka me pas kanalizim. 90%, 90%. 90% fund mandatit ashtë. Faleminderit. Edhe në ujësjelës, veç pa mua prendon? Në ujësjelës për momentin jemi në 81%. 100% a muj me shku? Në strategji parashit 100%, kurse unë mendoj që në 3-4 vite të ardhshme do të jetë mbi 90%. Zotni Aradinaj, shifra. Unë mendoj që kanalizimi është projekt i cili kushton shumë, edhe kërkon kohë, edhe kërkon mundje, dhe shumica e qeverive nuk kanë qef për shkak se demolon edhe pare hinër tokë, por është e domosdoshme, është edhe kriteri BE-s, janë bo shumë punë, ka nevojë për më punu akoma, kemi shumë fonde, shumë donacione, vuat, buta që janë donë, por në rast se më rrihet për 4 vjet 90%, që atër unë e konsideroj shumë suksesshëm. Domethënë, duhet me punu shumë, vetëm në një zonë edhe për kanalizin edhe për ujra. Janë edhe impiantet, nëse s'ga bëj kështu pyetje, domethënë se kanalizimi kërkon edhe impiantet për riciklim të ujrave. Ndërsa sistemi i ujësjellsave, mendoj që nuk qëndrojmë keq, ne më shumë qëndrojmë në humbjen e ujit. Ma shumë për shkak vetëm në ujësjelljen e Kërru Prishtina i kemi 75% e ujit që humb. Do të thotë ne duhet me investu në tarmen që mos me u bë ky dom. Ndërsa Kina ka arrit mi pas vetëm 5%. Faleminderit, Zënia Bajrami. Faleminderit shumë, ne prioritete kemi, do më thonë qasjen e ujit të pishëm për gjithë qytetarët e Republikës e Kosovës, sot ka disa rajonet e cilat e kanë këtë problem, ndërkohë që nuk mund të japim përqindje të sakt për projektet e tretmanit të ujrave të zeza, për shkak se ato projekte ne i kemi lanë në nënshkrumen qeverinë Mustafa, si që është kredia me francezët, për do më thonë impiantin e rajonit të Lapit, por ende nuk ka vazhdu puna. Thjesht nga njerë janë procedurat e prokurimit të cilat duhet janë të izgjatura dhe shumë të komplikuara. Natyrisht që kemi 100% kanalizim edhe uj? Jo, nuk mundem, uj premtojmë 100% kanalizim, nuk mundemi me premtu 100%. Ne premtojmë përfundimisht që do t'japim maksimumin edhe do të ndajmë fondet të mjaftueshme që të gjithë qytetarët e Republikës e Kosovës të kenë qasje. Zotni Abazi? Mendoj që çështja që është ngritur shumë e rëndësi, lëvizjave të vendosje në intervenimin programor numër 6 është granti i 4 që komunat vendosin, kanalizimi dhe ujësjellsi është i parapon për brenda këtij intervenimi, po çfarë duhet të them është që shumica intervenimeve deri tani, e sidomos këto ditë e fundit fushatës, kom pa që ujësjellsi nuk funksionon. Shkonin në Janjev, nuk kanë ujë të pijes mas 20 vite, shkonin në fshatin tënd të Ferizajt, nuk kanë ujë të pijes, kualiteti i punëve që është kryer aty është bë shkele shko, nuk funksionojnë sistemet, me vendos numra nuk na pengon kërkush. Sa përqen me juve në pushtet, do ta kemi kanalizimin edhe ujësjellsin? Me pjesëmarrjen e komunave, me 600 milion grant, të cilin është granti 4, ne tentojmë të realizojmë, po ajo që po tentoj të them është që edhe ato që janë bë, duhet të intervenim për mi funksionalizu e mos me indot ujrat edhe lumejt të cilët në fundit... A muj me thonë minimumin 90% që pe premtoni me mbulu krejt Kosovën? Nuk du t'jap premtime të rajshme këtu, po them që është në nivelin e komunave që të merren me këtë çështje bashkë me Ministrinë e... Faleminderit. Kthehem mas një blok marketingu për fjallën përfundimtare për panelistave. Për fund, po du me i pyet panelistat mas nesër votojmë, qysh po menoni që ka me shku procesi zgjedhjes edhe mesazhi përfundimtar për votues? Urna zotni Luka. Po, unë mendoj që zgjedhjet do të shkojnë mirë, jemi si popull jemi bë pak më të vetëdijshëm në mbarvajtjen e zgjedhjeve dhe unë mendoj që nuk do të ketë ndonjë negativitet në atë aspekt. Si Parti Liberale AKR-ja do të qëndroj
pra ka shi gjitha kërkesave të qytetarëve dhe ne mendojmë që jemi koalicioni i duhur dhe shtet formues për vendin. A keni forca me mbrojt votën, veç masi i kitat sekonda? Jemi bashkë. Zotni Haradinaj. Unë mendoj që ky proces zgjedhor ka qenë më i miri deri tash, do të thonë elektoral nëse guxojmë me quajtë ashtu dhe pres që kështu me përfundu deri ditën e fundit. Ka pas një fushat qetë, jëndon argumente, jëndon ofertat e secila parti politike. Tash është ndorën e sovranit e di që ata kanë me dhonë për 100% shtet. Faleminderit. Faleminderit, Zonja Barami. Faleminderit shumë sa i përket fushatës, nuk mendoj që ka shkuar dhe aq mirë. Ne me të vërtet jemi partia e vetme të cilët kemi qenë mas shumtis të sulmum me lajme të rreshme, me montazhat të ndryshme dhe atyre që quhen deep fakes. Megjithatë, ne kemi ardhur në përfundim dhe besojmë shumë që njerëzit kanë vendosur t'i besojnë LDK-s, t'i besojnë Vjosës, t'i besojnë programit tonë sepse është i zbatueshëm në tërësi. Unë kam një thirrje për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që me 6 tetor dalin dhe të votojnë në mënyrë masovike sepse me të vërtet vota e tyre ka vlerë. Ajo përcakton të ardhmen e tyre jo vetëm për 4 vjet, po përcakton edhe për shumë vite tjera sepse efektet e qeverisjes 4 vjeçare janë me dekada. Zotni Abazi. Falenderoj Mërgatën e cila është qunë në kom të bëjë ndryshimin e madh. Pas 20 viteve t'i kthehemi shtetit me transparencë, qeveri, llogaridhënie dhe shpenzim të buxhetit me përgjegjësinë. Ky është numri 126, është qeveria Kurti e cila do ta nxjerrë Kosovën nga terri, do t'ia kthej dritën edhe do t'ia kthej dinjitetin shtetit edhe qytetarëve të Kosovës bashkë me Mërgatën. 126 është numri i cili do ta përfundoj epokën e nënshtrimit edhe do ta çliroj Kosovën nga krimi dhe korrupsioni. Faleminderit. Shikues nderuar, kaq patëm kohë për debat për me. Jemi mundu me ju ofru plane konkrete, informata të sakta e jo vetëm pallavra, po i lës me votu me fytyrë, me menu mirë para se me votu e jo me lshu me ramje të lirë. Babe nuk mundëm i zgjedh, se sa për politikan, çka do që zgjedhim, që ajo ka me na prit në 4 vitet e arshme. Nëse kemi fat me zgjatë qeveria arshme 4 vjetë, se deri sot asnjona nuk e ka kry punën dhe në fund, kejt gjysa. Runi votën, mos e shitni votën, mos e bjerni votën me u përball me gjykat për naj partia politikan që me njëherë pas gjedhjeve as nuk kam ju njoft, se cila vot ka rëndësi, se cila vot ka me na e caktu qfar shteti dhe qfar jetë kemi me pas, pra votoni me ftyrë. Na kemi me monitoru ditën e votimit, i kemi ma shumë se 30 ekipe në krejt Kosovën, raportonin Kallxo.com vazhdimisht, qfar do shkelje e keqpërdorimi, e na kemi me u mundu atë keqpërdorim me e hulumtu. Ju uroj zgjedhje qeta, ju uroj votim me ftyrë, ju falimderit për besimin e për krahjen e juj, mirë mbetshi, na prifte mara.